Pas bluzave të bardha, pensionistëve, policëve e gazetarëve, ka nisur vaksinimi i forcave të armatosura shqiptare. Procesi i nisur dje ka prioritet ushtarakët që do të jenë pjesë e stërvitjes më të madhe që ka mirëpritur vendi, që do të mbahet nga 26 prilli deri në 20 qershor. Vetëm një ditë pas zgjedhjeve, në vend do të zbërkojnë mirë e trupa ushtarake amerikane dhe nga vendet anëtare të NATO-s. Stërvitja do të zhvillohet në masa të rrepta sigurie për shkak të pandemisë. Nisur nga kjo, vendi ynë ka nisur punën për imunizimin e trupave që do të jenë pjesë e stërvitjes. Jo me vaksinën që po injektohet masivisht, por me Pfizer, si të vetmen alternativë perëndimore që ka gjendje. Lajmi konfirmohet nga burime brenda Ministrisë së Mbrojtjes, të cilat thonë se forcat ushtarake që do të marrin pjesë në stërvitjen e madhe duhet të jenë të vaksinuar të gjithë sipas protokolleve të kërkuara të sigurisë. Ndonë se zgjidhja e vaksinave perëndimore nuk deshifrohet si kërkese NATO-s sipas ministrisë, logjika të çon aty. Imunizimi ushtarakëve nis posaçërisht me ata që do të jenë pjesë e eventit më të madh të këtij lloji ndër vite, dhe të paktat e të vetmet doza të Pfizer që erdhën në 6 prill nisën të administroheshin direkt tek ata. Ndryshe nga listat e para të ushtarakëve që po vaksinohen, burimet brenda ministrisë shtojnë se pjesa tjetër e forcave të armatosura do të kenë mundësi të zgjedhin llojin e vaksinës, gjë që nuk është aplikuar për asnjë kategori të lartë përmendur që është futur prej kohësh në proces. Përveç se nuk do të lejonte që në detë e trupave të aleancës të injektohej vaksina e prodhuar në vendet jashtë saj, si Rusia dhe Kina, vlerat e sigurisë dhe efikasitetit të provuar të Pfizer-BioNTech mund të sigurojnë mbarvajtjen e eventit të madh që mirëpret Shqipëria këtë vit. Për stërvitjen e përbashkët ushtarake dhe lejimin e kalimit të trupave në territorin tonë, qeveria hartoi një projekt ligj të posaçëm që ka marrë miratimin e kuvendit në fillim të muajit mars. Qëllimi i tij është lejimi i hyrjes në territorin e Republikës së Shqipërisë të mbi 3000 trupave ushtarake nga disa vende pjesëmarrëse të Aleancës së Atlantikut Verior.